janë nisur për në Shqipëri. Ku e diun ku është Market Bujari? Robi dukur për drama. Më morën në telefon e më thanë që dikush dërgovi lule. Është shumë e turpshme që ta them në vlog. Edhe nesër do i bëjmë surprizë te bazari. Shika sa bukur. Hello! Nuk e bërëm pastile. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë Angela e ndodhemi të shtëpia jon këtu në Tiranë. Është një ditë ente. Kam zgjuar herët, kam vajtur kam pirë kafe vetë sepse motra ime po rregullonte flokët e veta. Kishte vajtur të bëj toner, që as ajo që e bëri nuk e din çfarë është, më duket që të bëjmë flokët e dekoloruara nga të verdha si më të bardha, diçka të këtill. Para dushin tim una, para gati, edhe tani duhet ikëm në qendër te sheshi sepse kemi një takim pune. Edhe do ju marr me vete në ditët tona këtë në vazhdim. Ku vajtet ore? And obviously do presëm taksi. Një ditë tjetër që do marrëm taksi, jam lodhur shumë. Ku e diun ku është Market Bujari? Të vi në shi. Super. Është edhe dita e parë këtu në Tiranë që po bie shi nga të gjitha këto ditët që jemi këtu. Sot që un lava flokët edhe i rregullova. Nuk vajti shumë mirë kjo. Sot është edhe dita e fundit që jemi vet, ne të tre, unë Leana edhe Devi. Sepse nesër vjen të gjithë, vjen mami me babin, vjen Kushurin, vjen Klajdi. Hello, unë bëra flokët sot në mëngjes. Mi ka bërë shumë bukur. Mbaruam takimin ton, edhe tani kam erdhur te FGT, që është një qendër tregtare e re, edhe këtu ekziston edhe optika Capri. Ju kisha folur për optikën Capri kur ju tregova syzet Bottega Veneta që mora, edhe më komplimentuat tepër shumë. Kështu që tani që jam në Shqipëri, erdha të shoh çfarë kanë edhe nga afër. Unë nuk kam erdhur këtu, është hera e parë të them të vërtetën. Hajdeni të shohim çfarë kanë në përgjithësi te FGT. A shumë bukur, është shumë nice këtu brenda. Tani duhet të gjej optikën që është direkt sapo hyra. Është direkt atje, shkojmë të marrëm syze të reja, që nuk na duhen, por i kemi qef sepse jemi goca. Tudun. Po, tani shumë më mirë, po. Have very small number, 0.25. Okej. Tu bëjmë vizita okulistike. Quajnë okulistike. Edhe bëra unë vizitën. Edhe më këshillovi doktoresha e syve, le të themi, okulistja duhet ta them, që të përdor syze me blue filter, që të ndihmojnë shumë kur je para kompjuterit, që ju e dini që punoj me kjo, është para ekranit në përgjithësi. Edhe po shikoj. Edhe shumë po më pëlqejnë edhe këto. Mbase më gënjen shumë e drita këtu brenda, se është shumë e bukur drita. Bërëm deme, dolo me syze, edhe unë, edhe motra ime. Do ja tregoj sapo të gjejmë taksi edhe të shkojmë në shtëpi. U kthyem në shtëpi. Duken rrobat këtu, po, duket pak kjo, se kemi nder në mëngjes se rrobat se jemi goca shtëpie. Nikoj çirlla konflikt, do ju bëj hol nga optika Capri. Go to sleep now. Kshesh kur digjesh në TikTok? Faleminderit shumë për kontentin. Ju kam thënë që optika Capri ka disa pikë ku mundeni të shkoni të vizitoni përveç se Instagramit që mund të shikoni online gjërat që kanë. Let me show you something. Shumë e lumtur me blerjen time. Mora miu. Jam so happy. Na. Provova pa fund syze. Mendoj që kemi ndenjtur ore catje vetëm duke provuar syze. Desha ti provoj të gjitha. Ti je me sigurt që këto që mora janë ato që më shkonin më shumë nga të gjitha. Edhe nuk do habitet asnjëri, po të shikoj formën e syzeve që kam. Më këshilluan duke qenë që kam këtë lloj formë syzesh, të provoj diçka tjetër. Te truri im vetëm këto më shkojnë, kështu që vajta po këtu. Po te njëjti stil. Janë të zeza, ka këtu edhe logon miu. Edhe shikoni sa shumë më shkojnë. Bajluket e mia nuk janë shumë mirë, që kanë ngrënë shumë shi. Pa. I gëzoj. Faleminderit shumë optika Capri që keni kaq shumë syze të bukura që të mund të vijë dhe të zgjedh gjëra kaq nice. Kam vibe-in Devil Wears Prada. Ndjem si Miranda në këto momente që i vesh. My new favorite ones. Dhe do ju tregoj edhe syzet që mori Eleana. Po vazhdojnë me se marrin tim. Janë nga marka Vogue, shumë të bukura i zgjodhi edhe Leana, i shkonin tepër, po gjërat që i shkojnë Leanës nuk më shkojnë mua. Hajdeni i provoj, se nuk i di ndonjëherë. Kanë edhe këto pak stilin e gjërave që unë përdor, shumë të bukura, janë edhe ngjyra kjo tartaruga, e themi neve në greqisht. Bukur më rikan edhe këto të Leanës. Po sigurt ti mbaj unë të dyja palët. Edhe këto kanë detaje shumë të bukura anash. Fola edhe me mamin e me babin, janë nisur për në Shqipëri. I kam thënë të më marrën telefon para se të kalojnë doganën ose sapo të arrijnë në Kapshtic. Nuk më kanë marrë, nuk e di ku janë në këtë pikë të rrugës të tyre. Edhe Kushurin ton ishin nisur para prindërve të mi. Dhe nesër në mëngjes do i kemi të gjithë këtu.
Edhe sikur më haj diçka, por edhe jo. Do hajt ai kuki që mora dje thua. Morëm këto kukit dje, më kanë dalë pafund herë në TikTok. Kjo Lotus mua nuk më pëlqevi fare, nuk ishte fare të shihet e mia. Më e mira ishte klasikja. Aty jam dakord të gjithë. Po dje ishte ngrohtë dhe butë. Sot është e ftohtë se ditë ka kaluar një ditë. E mirë që sot pa është më fort. Dje të shkruajsha në gojë. Dua të ndrohem, dua më në fund të heq rrobat, që kam gjithë ditën sipër meje e të vesh bijamet e mia të rehatshme, ndërkohë më mori edhe babi. Sekondin që mbylla kamera, më thanë që kanë arritur në dogan edhe kishte pafund trafik. Më tha me shumë mundësi dorim 1-2 orë derisa të kalojmë, sepse është festa tani, 1 maj nesër. Me sa duket shumë njerëz do të kthehen në atë dhe të bëjnë qef. Disa mbase do antikën jashtë. E më vjen keq. Babi thotë të ri në Kapshtit pak orë dhe të nisë direkt për në Tiranë sepse ka frikë që nesër do haj trafik. Masakruan me pak fjalë thatë. Çfarë të bësh? Këto ka jeta, s'ka gjë. Do ja kalojmë shumë bukur. Do ja vlej e gjitha kjo masakra sepse do jemi të gjithë bashkë. Kjo është pika ku kemi arritur. Njëra shtrir atje, unë në tokë, verëm miksin ton të preferuar me patatina që kam mbaruar. Kjo është darka jon, me pak kinder qitur. Kam nevojë ta ha një ushqim i ber nga duart e mia ose të mamit. Një ushqim shtëpiak dua ta ha. Nuk duroj dot me të ha budallalliqe gjithë ditën, nuk duroj dot me. Mundim të shkojmë të marrim kuskus. Kush do e gatuaj? Kush ka kurajon? Unë se kam personalisht. Po ti s'ke kur. Po ti do e besh? Ta bëjmë bashkë. Po shkojmë të merrni 2 pica. Pra pica, e dje pica, në shber barku brumra budallalliqe. Kur isha vogël, ishte ëndrai me të ushqim, me patatina, pizza, sanduiçe, burgera. Po tani qurita, nuk më shijon me kaq shumë. Okej, për një ditë. Hajde edhe 2. Po të tretën xha, ma shpifen. Motra, çfarë të than kushurind, kur do vinë? Pas nesër. Do vini Oh, këtu. drele, Angela. Tallet. Oh. Motrës ti me sa po i ka erdhur cikli, e kam të rezit të tallet. Nuk e di si ka mundësi ta bëj këtë gjë. Jemi një hap para bazarit, po merremi me organizimin e çdo gjëje. Tu kam marrë me vete një blok në të cilën shkruaj edhe shënoj gjërat që mos harrojmë, sepse janë aq shumë gjëra me të cilat duhet të merresh, aq shumë njerëz me të cilët duhet të flasësh. Edhe është too much. Nuk mundet truri i një njeriu ose gjysmë tru që ndaj unë me motrën time. Ti kujtoj e ti organizoj të gjitha. Dhe në të gjithë këtë lemshin, të shtunën që kemi bazarin, ka ditëlindjen edhe Irini. Edhe bet 20 vjeç. Shurir ka jon. Edhe kishte qef të dal pak. Festoj që bet 20, kuptoj. Kështu që i kemi porositur edhe tort më qefur azi. Një tort shumë të bukur i kam porositur. Biles në as nuk e dinim ku beshin torta, thjesht hyrëm kërkovëm aty në Instagram edhe faqja që na doli. Ishte diçka me MD Cake, diçka e këtill, nuk jam shumë e sigurt. Bëte shumë të bukur, ai shkreta më përgjigjen direkt, not sponsor datol, po i paguajmë me lekët tona atë tortën. Edhe sot më dërguan që harin e torta nesër, kështu që nesër neve është e premte, duhet të shkojmë të organizojmë kubin me të gjitha rrobat tona, që të vini ju të shtunën e të jenë të gjitha gati. Por nesër ndërkohë nuk e di si do e bëjmë se dikush duhet të rrijë në shtëpi të pres tortën, se do na i dërgojnë me korriere, do vi korriere dhe dikush duhet të spres poshtë, ta marr, të paj pagesën. Të këndet, të ndek, kështu që duhet flase për këtë. Do lej mamin me shumë mundësi, po duhet të ketë internet në telefon mami që ta lëm në shtëpi, se nuk mjafton thjesht ta lëm në shtëpi. Po mami bën të bukura, do gjej ndonjë kështu. Mami është e mirë me dekorimin e vendit. Po ka do lëm në shtëpi. Dave, si ishte jeta jote këto 4 ditë me ne? Super, shumë e mirë, më pëlqeu shumë. Do e ribeje? E di pse do e rebeja, pa të shkonte dikush tani të merrte një picë. Fresh tacos. Fresh apo French? French. Bet French tacos. Bet në mënyrë franceze. Na zhduket çdo mundësi për të reklamuar French tacosin. Nuk e di po nën kuptohet, po budallaleku ka arritur në një tjetër nivel. Edhe në silent mode, thjesht tundet, është vibration. Këto janë këmbët e David. Ti motra ja kalove bukur. Kur? Këtë javë. Jo. Bërëm kaq shumë punë. Po, jam lodhur. Kjo këtu çfarë ishte? Çfarë ishte? Duhet të dobësohem se po vjen vera. Je shumë e shëndosh. Edhe duhet të hajt kuskus që të dobësoj. Tha Elana mbas 5 ditëve që thot do smash burger, do smash burger, do smash burger. Smash burger për drek. Do me thëmë po e ngre? Po e ngre për drek smash burger, nuk të shëndosh. Jo, se ke dëgjuar ti këtë Dietë. Dietë, që është me burger. Po i ha vetëm në drek. Ha sa të duash, po mjafton të jetë po vetëm në në drek. drek. Do me thënë para çfarë ore duhet konsumuar? Para orës 5.
Ajo është drek, para respekt. Po i hëngra atëre nuk merr kile. Pastaj thjesht në të ardhmen duhet të hash diçka kështu. Kuskus. Kuskus, po. Do ta shikoni rezultatin tim të në verë që nuk do hedh foto nga plazhi se që të mos më marrin njerëzin të mësish. Nuk e di po flet ti apo hormonet e tua në përgjithësi në këtë moment apo budallallaku që të ka raj në kokë. Pa gjumshia, po. Gjumshi. Kështu në përgjithësi. Madra, po mundet të nxjerr kontent nga mua, po nuk kam çfarë të them më, nuk. Nuk kam diçka të jap në këtë jetë më. Ke dhënë çdo pjesë tënde. Po jam 23 vjeç dhe ndiem që s'kam diçka tjetër të them. Të jap. Mos filloj me të familjes pastaj. Do ja nxjerr namin të gjithëve pastaj, po fillova atje, nuk pushojon. Kur të vjen cikli je robi duhur për drama. Do të thuash më tepër detaje, si për shembull prona, toka. Po, dëgjoj. Ishim në një tokë. Jo, okay, lere. Mos e them, është histori e bukur. Është shumë e bukur, po është një histori tipike shqiptare, nuk na ka ndodhur vetëm ne. Ta them. Ne them tani, pastaj ty do të bëjnë report videon që do postosh. Çuni misterios po kërkon akoma në wall të porosis diçka. Po jo ti çuni misterios, keni drama nga familja juaj apo si a ke shumë iden? Se kam iden fare. Okej. Ndërkohë, nuk e di po duket, po jo, është shumë e qartë. Vajta Bera Brow Lamination. Edhe lash lift, kam ngritur edhe vetullat, edhe qerpikun. Si fillim keni parë juve Angelën me kaq shumë vetulla donjëherë. Tani duhen krehur pak. Kur pash nuk duroj dot me, jam lodhur shumë. Nesër. Pash veten e pasqyrë, e thash, "Tu kujt janë këto vetulla me vur extension?" Se unë nuk kam. Por klas permanent, ben, art, jo thjesht punë të mirë. Dave, duhet të kaloje tash. Të qanë çdo gjë për të cilën ti shkon aty. Që mos them tani edhe atë historinë që ngatrova me blazerin. Ta them, është shumë e turpshme që ta them në vlog. Atë ditë që vajtëm te Klaj kisha veshur një blazer, kam marrë një blazer me vete të zi që është blazerimi preferuar, është edhe vintage. Nuk është që është i shtrenjtë, por më rin tepër shumë bukur në trup. Una kur u nisa nga shtëpia isha me blazer, vajtëm te Klaj, lam aty gjërat, pastaj kur ika, u ktheva përsëri me blazerin. U ktheva në shtëpi, çdo gjë në rregull në dark dolëm. Po kërkojam blazerin. S'po gjëja blazerin tim. E kuptoj se brenda ka markën Sisley, nuk është një markë që di çfarë. Edhe nuk ishte as sekundi blazerim. Edhe i marr Klen, i them Klea, kontrollo mos e ka marrë do një gocë tjetër, sepse blazeri im mbas e ka ngatruar një gocë me të vetin. Klea më thot ja do pyes ato dy gocat që ishin para teje, i pyet më thot zemër gocat më thonë që njëra nuk ishte tjetra nuk e kishte të zezë. Tha nuk e di çfarë të them, e vura në super mega siklet. Unë dola në atë moment se kishte arritur taksia, kur u ktheva në shtëpi gjeta blazerin tim brenda në dollap. Kisha veshur thjesht një tjetër blazer që kishte brenda në dollap, i cili blazer është i nenës, edhe e kishim marrë këtu në Tiranë që ta veshëm. Por unë nuk e kisha kuptuar. Edhe ngatrova kot, e pastaj më erdhi tepër shumë turp, i kam kërkuar sot 1000 herë falje, po prap ndiem shumë në siklet që kam bërë këtë gjë. Janë gabimet njerëzore. Po, ndiem shumë në siklet që e bëra. Përsëri po. Mirëmëngjes. Prindrit e mi arritën dje në dark, në orën 1:30 të darkës paka shumë. Ne ishim në gjumë, thjesht dëgjova zhurma njërën tjetrën. Sot në mëngjes vajtëm të gjithë bashk, familjarisht, të pim kafe te Lulishtja, atje ku e pim gjithmonë. E dini çfarë? E vlerësoj shumë këtë rutinën, e vlerësoj shumë që kemi mundësinë të jemi të gjithë bashk këtu edhe të shkojmë të pim një kafe poshtë. Është një nga gjërat që më pëlqen shumë në jetën time. Të tjerët janë poshtë, unë erdha lart se thash dua të bëjmë gati. E tani po pres të vinë, e duhet ikëm të shkojmë të marrim burin. Ora është 9:01 çerek, në orën 10 Klajdi është këtu. Aeroporti afër është. Trafiku nuk e di si e ka mendjen sot, a kontrolloj një. Where is my telephone? Sot që duhen 33 minuta derisa të arrim. Ka diku trafik, nuk e di kush është kjo rruga. Oh, hello. Kjo është këtu lej me bukur. Mirëmëngjes, Lera jam. Që erdhi pak me zor deri në Shqipëri, por tani që është këtu është e lumtur. Po patjetër. Tjetër. Po prandaj erdhe. Edhe që është jemi lumë. Me gocat e veta edhe ja kalojmë bukur. Hajde edhe ti se shikoni sa nice family portrait është kjo. Shiko sa bukur. Ndërkohë, Milan aty te dera, nuk e di po duken. Kuti. Okej, përveç kutive janë edhe çantat që sot do i çojmë. Ti përgatisim për te bazari, po janë kutit me qerin. E sa herë që hape dera, mban erë qeri gjithë shtëpia të vjen kështu puf. Edhe nuk janë as të ndezura. Po, janë brenda në kuti. Do me thënë në kuti individuale plus të kutia e madhe të mbyllura të gjitha. A motra bëri kuskus dje? E tha edhe e bër. Bravo motra. Ishte era e parë që gatovi këtu në Tiranë sepse më pyeste çdo një orë. Ku janë bolc? Ku janë tenxhere? Është njëra, ku është tetra, po e pe një eksperiencë re. Mësovja avash ku janë tenxhere. Baby steps. Një ditë do ja dalëm, do i mësoj të gjitha. Ma, hajde pak. Do të ta mbaj dorën kur të them këtë gjë që do të them. Që mos bie poshtë. Nuk e bëm kastile. Nuk e bëm. Nuk e bëm kastile, po pastronim shtëpinë. Po fshinim plurat, Elana po fshin
ishin të plurat unë në tokë. Po. Edhe spostovi vazot që aty i vuri në karige. Edhe thyet. Edhe vazoja ra nga karigja vetë të betojmë. Ose e hothë. Jo, do i hidhja të dyja, unë s'do lija njerën aty, do prisha setin, do i hidhja të dyja për të ishti. Zvendësoj. Erën tjetër që do vita ke mendur me një vazë të njëjtë. Ishte të pëlqente shumë. Po jo. E di çfarë mendova unë, që ajo vazoja u thye nga shumë energjia që kemi marrë këto kohë nga syri, pëlqiti ajo vazoja, sepse jemi shumë të bukura, prandaj. Unë i thira, Iran Boris, kënde ande, azjere, nuk kupton azjer. Zero, në zero. Pa, nuk dole ako me të vlogu im. S'do dalë. Po mirë. Kemi po. Morëm edhe vezë edhe oriz që të na bëj mami supë, atë që ju thosha dje, që dua të ha ushqim shtëpia. Shqyr që erdhi mami me babin, shqyr. Gjithë javën po kërkoja për këta. Gjithë javën kautonik kërkoja. Ta ha tani unë para supës, jo. Nuk dhe ha para supës, e pastaj s'ha ha supë. Por unë e di që mezi po presë haj supë. Imagjino ku kemi arritur në këtë jetë, imagjinoni ku kemi arritur. Të më thoje tani hajde shkojmë për burger, thoshja jo. Jo file, supë file. Qesh me Leanën dhe me file, sepse ishim në super edhe ishin ja 4 çuna kështu të vegjël, nuk e di. Edhe na pane filluan të thënë o file, re file. E po thrisnin në super e gjithkohën, e kuptoni? Nuk është shumë lezetshme. Ata ndjeshin kështu si tip gangsta të vogël edhe ça thash unë, ça bëra unë njërin tjetër. Por e di nuk është shumë e keqja, që ishte edhe një mami atje, më duket që ajo gruaja ishte mami i njerit nga këta, sepse e pa që po na bezdisnin, nuk po i thoshte gjë, pastaj i mori nxori jashtë. Pa ata edhe kur vazhduam neve jashtë, risnin mes të rrugës, e më bëri shumë habi që një mama të lej fëmijë të sillen kështu. Edhe sikur mos jetë të gjithë të ujë, të jetë vetëm njerit, do duhet të duke qenë që janë në kujdesin tënde, ti flasësh, ti edukosh, ti thuash, "Çuna, mjaft, jemi jashtë, nuk thresëm, nuk flasëm keq." Edhe i thash Leanës, se Leana tha, "Nuk më duket e bukur kjo që po bëni." Tha, "Çfarë të bëjnë fëmijët kur vetë jema rinte shifte, e nuk fliste, nuk e edukonte." Për mua gjithmonë kam thënë nuk e ka fajin fëmia. Asnjëherë. Fëmia është fëmijë, çfarë shef ata bën. Ata u kënaqën, ajo ka rëndësi. Po u kënaqën ata, u kënaqej mami e tyre që i dëgjonte gjithë orën të bërtas. Albanian lifestyle. Tani mami po përgatit këtu avgo lemono, do me thënë limon me vezë, që t'ja idhem supës e të ntrashet pak. Kjo është supa me oriz që kemi bërë edhe me lëng pule, mish pule. Mish pule, po mishin e kam hequr se ju nuk e doni. Mishin do i pyes burrat, nëse duan ta cop kavit. Edhe t'ja vjen ato do i këtypja të tuaj, edhe atyre do ja cop kavit. Po i duan bura, do ja vej me mish. Diem sikur është hera e parë që e kemi shtruar të gjithë këtë tavolinën, që jemi kaq shumë veta këtu të hajnë. A të keqen motra, Niko Qirleku on fli. Vetëm të nxjerrin ka sjellë tani. Jo, e ka shtruar gjithë tavolinën motra ime bukur. Çfarë ke bërë deri? E di sa gëzohet motra kur të shef kështu. E di sa shumë mbushet shpirti me lumturi të shoh kështu. Por ti çfarë ke bërë që tallesh me motrën time? Çfarë të tha Vjera? Dita e parë është e lirë tha. Je mik. Nuk. Ditën e dytë do punosh. Okej, super. Unë nesër do ikë kështu. Gocat janë gati. Çunat më shumë se gocat. Çunat kanë arritur të piramidat, sepse 2 makina u mbushën plot, nuk nxenim edhe neve. Edhe ja ku jemi këtu për bazarin, kanë fillu punimet, jam me çunin misterios, me makinën e Vjerit, çdo gjë në rregull. Plot e kemi makinën. Ka pak makinën si e kemi. E tani ka erdhur Manueli me Bruno të na marrën, të cilët kanë arritur nga Kapshtica, vajtën në Airbnb, lanë gjërat e tyre, çuan Nadian me Irinin e me Janin te piramidat e tani erdhën po na marrën ne. Do vini në bazar? Arritet juve para nesh. Hello! Taran, kemi marrë qeriun ton, do i gjeni këtu te bazari, do mund ta blini. E kemi bërë edhe gjigant që ta mbani herë kur të hynë këtu te bazari, por më vjen keq ta ndezë, dua në shtëpinë time tani. Bani të gjithë një roman. Më morën në telefon e më thanë që dikush dërgovi lule. Nuk më shkon mendja diku të them të vërtetën. E lexuat ju nga kush është? Angela dhe Eleana, shumë suksese në nismen tojt në bazar, shpresoj shumë që çdo gjë t'ju shkoj sa më mbar. Në pamundësi për të qenë aty nesër, doktoresha Desara nga klinika Grande. Qa thua? Faleminderit shumë doktoresha jone zemrës. Me që na arritën tani te bazari, do i mbajmë këtu, nuk e di si do i bëjmë, do i bëjmë diku bukur që të zbukurojmë vendin. Angela.
Eliana po punon, ç'ne? Punoj. Ç'ne? Jam stresuar. Aty kemi vjerën time. Lean in, get close, I'll whisper in your ear. I mean it, you know. Everything you hear is gonna be electric. Go from static to kinetic. And you could be well on your way to mine. Backgroundi im është i bërë nga perde grilla Reset Home. Atje ku kam bërë edhe perde në shtëpisë. Ata që vura te salloni. Është e njëjta pak a shumë. Po, pak a shumë. Më e plot, kjo pak më Po. Edhe po del këtu do bëjmë të gjitha fotat tona. Baby, don't you wanna feel already? Late in rush, I think we're kinda overplaying safe. No, you can't get enough. So don't you wanna keep in touch? Në orën 9:30 e mbyllëm piramidën, por mbaruam jam shumë e lumtur me rezultatin. Me zor po pres ditën e nesërme. Arritëm në shtëpi njerëz, është një ditë që nuk mbaron kurset, është shumë e gjatë. Kemi marr burgers me vete dhe ndërkohë kishim lënë babin në shtëpi neve, sepse sot vinte porosia e tortës, se ju thashë nesër ka ditëlindje i rini, e hapëm tani frigoriferin. Shikoni çfarë mrekullie, shikoni sa e bukur është. Nga tortat më të bukura që kam parë. Edhe më pyeti çfarë i rini. Angela më tha ke gjetur ndonjë pasticerice desha të marr një tortë të vogël për nesër. I thash, po Irini e kisha haruar fare, se më kishte shkruar mesazh para se të vim në Shqipëri. Thash Eliana, ç'a do bëjmë tani? I thash Irini, leret se do i them një shoqes time po vajti të marr ndonjë tortë të vogël kështu. Edhe ishte Irini, okej, po pastaj po fliste me tezën, po I thoshte mos harroni se kam nesër ditëlindje njërin tjetër mendon që ne ja kemi varur, e nuk e kemi menduar fare. Edhe nesër do I bëjmë surprizë te bazari, që të vim me tortën në bazar, të këndojmë të gjithë bashkë dhe toku. Mirëmëngjes, është ditë e bazarit. Neve në mëngjes vajtëm bërë make-upin e flokat. Na I kanë qarë, do ja u bëj tag make-up artisten ton edhe hairstylistin ton. Erdhëm direkt te piramidat, sa po arriti mami me babin, me Clintin, me Edisonin, me Brunon. Ja su ba! Ja su Clint! Jo, është babi. E jemi pa gjumë sepse stresi ka bërë të vetën. Jam e stresuar, po do shkojnë të gjitha mirë besoj. Shife mami se e bukur është bërë. Tregoj pak e tulën. Po. Kukla ime, kukla ime. Me ke çmendur. Thank you so much. Si ndiheni goca tani? Tani Mirë, shumë bukur. Po shikojmë njerëz që janë këtu. Nuk duam t'i lënë të presën. Kështu që themi të fillojmë Do fillojmë avash. avash, po. Por jemi shumë të kënaqura me rezultatin. Bags are packed, gonna hit the road. Where I'm going now, baby, I don't know. Been a long time coming, I'ma speak my truth. Got the motor running, I got things to do. Head is down, moving one direction. Get out now, make a new connection. Taste that honey in the summer air, 'cause I'm feeling lucky there's a world out there. Ain't no crowd, baby. Yeah, I'ma try, baby. Stole your old t-shirt and I'm running away. Gonna dye my hair, gonna change my name. See you later, alligator. Take a message off the radar. I don't owe you any favors. So see you later, alligator. 'Cause I'm gone, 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 gone. Yeah, I'm gone, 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 gone. Jashtë është bërë dark, thuajse, sa po mbaruam, po mbledhëm. Jam tepër shumë e lumtur që ju takuam të gjithë ju, jam tepër shumë e kënaqur. Thjesht nuk e di po mundem të flas. Jemi edhe shumë të lodhur, sepse ishte edhe gjitha I stresi, tensioni I ditës, se tani po fillon po ikëm aman make-upi, kam mbajtur gjithë ditën, Kam hëngur, kam pirë, sepse po hëngrëm edhe. Morëm ca pica, bërëm 5 minuta pushim të hanim të mirëm energji. Sa po u kthevëm në shtëpi, direkt vesha pijamet se nuk po duroja dot vete. Dhe te bazari erdhi një gocë, e cila më tha mami u kthe pastaj. E mbaj mend kush gocës, nuk ja mbaj mend emrin tani. U kthe më tha mami pastaj. Mbasi kishte erdhur, kishte bler gjërat që deshte, kishte bërë fotografinë, kishte takuar me një qese plot me ëmbëlsira. Kjo është njëra nga kutit, ishin 3 kuti me ëmbëlsira nga Nefeli. Edhe shikoni tani erdhëm në shtëpi, tham prisnin të hapëm të hajmë diçka. Shikoni këtu çfarë mrekullie është këtu brenda. Nuk e di çfarë të zgjidh më përpara, duke njëra më mirë se tjetra. Edhe po ju them ishin 3 kuti
faleminderit nga zemra, realisht është më tepër se sa duhet. Do me thënë, asgjë nuk duhet, po kjo edhe po të duhesh diçka e ka te i kaluar me livele dhe livele. Faleminderit nga zemra. Te kemi borxhin e dark. Ne kemi gazin që mezi po pret. Nuk e kam ide çfarë të zgjidh, janë të gjitha aq të mira sa Unë dua këtë më duket. Unë dua këtë. Merr atë, unë dua këtë. unë dua këtë. Hajde. Po. Shumë. Shumë e mirë. Është dita tjetër, sepse dje realisht ishim shumë të lodhura. Bazarin dje e kemi bërë në bashkëpunim me List.al, i cili është një aplikacion që funksionon pak a shumë si Vinted, që nuk ekziston këtu në Shqipëri. Do me thënë, mund të shkarikoni këtë aplikacionin edhe të vini në shitje rroba tuaja, si bërëm neve dje te bazari. Mund të vini në shitje produkte shtëpie, çarçafe, tenxhere, ku e di unë, çfarë makinën. Edhe gjithashtu mund të blini gjëra të përdorura. Do me thënë ti kërkon diçka, por nuk don ta paguash full price. Kështu që të falenderojmë shumë List.al që ishte partneri jon të organizimit kësaj gjës. Faleminderit më i madh shkon për ju, të gjithë ju që na suportoni, të gjithë ju që ishit atje. Vërtet është shumë e bukur t'ju takojmë nga afër, të gjitha fjalët që na thoni. Kemi edhe ne shumë emocione, por keni edhe ju shumë emocione që na takoni. Nuk kam thënë asgjë deri tani, se motra thjesht më tha prit të hap kamerën të bëj mbyllje. E më thot hajde ri edhe ti këtu. Edhe unë të bëj, por i këtu nuk. Po mirë, po don të thosh diçka thuaj. Pe nuk do të thosh diçka. Unë nga ana ime desha t'ju them të gjithëve faleminderit që erdhët. Dje na suportuat, bletë rrobat tona, ngjellëm me shumë pak rroba në fund që kishin ngelur ishin copat e fundit. Ti gëzoni juve që i morët, edhe të na shkruani edhe në komentet si ju duk organizimi, ju që erdhët e vjet e bazarit dhe si vjet, si ju duk organizimi si vjet, se nga afër na thatë që ishte shumë më mirë, u kënaqët shumë edhe juve, faktikisht edhe neve. Shpresojmë ta risjellëm përsëri vitin tjetër, të ishte kënaqësi. Do vini të shkojmë edhe në Kosovë ta bëjmë. Po mendojmë që mbase duhet ta bëjmë në Kosovë vitin tjetër. Po kemi ndonjë person kështu që merret me vende, me evente, me gjëra kështu në Kosovë, të na kontaktojë se ne nuk dim, kështu që duam një njerëz që di atje. Mos mundemi ta bëjmë, ta organizojmë. Të vim t'ju takojmë se shumë nga ju na thatë që erdhët nga Kosova direkt. Të gjithë ju gocat që keni erdhur nga larg një faleminderit akoma më speciale që keni bërë këtë gjë. Kështu që po, realisht më shkruani një email. Po keni vende që mund ta realizojmë këtë gjë. Do vini? Na kanë erdhur edhe shumë dhurata dje nga ju ndjekësit, por këto do i hapëm tani te kanali Motrës. Kështu që neve do shihemi si gjithmonë te video radhës. Mua!